kam problem me fol për temën e seksit, sepse unë mendoj që nga çerdhja na do me pot orar seksualitetit në vogjëri, siç e ka Skandinavia. Në çerdhe. Para më me konë bob, me pos qikën, me qu në çerdhe edhe me morë vesh që e mësojnë për seks në çerdhe. Në çerdhe sa vjet, 4-5 vjet, a? Me mësu qikën qa është mu iq. Para menu çfarë truni ko kjo farë kudre. Para menu, veç para menu, është thjesht muhabita, në çerdhe tha. Vos! Ja, s'moj hiq. Orar seksualitetit Shuj, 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 shuj. Në vogjëri, siç e ka Skandinavia, për këtë kanë shumë pak përdhunime, sepse atje nuk ka tabu të seksit, tabu nudizmit. Po jepja o i gjëllë ti kejt Kosovës pidhin, edhe tani mo nuk ka përdhunime. A? Qa ti? Dhe unë thash edhe ato në me lerë të flas. Pyetja ishte kështu, se dikush folke ma shumë, dikush ma pak. Nuk pengojna Gjulin mo se do të mja iq, dhe të meritoni tani.